Policia e shtetit hedh poshtë pretendimet për dekonspirim të operacionit SPAK të koduar Revanshi që çoi në nxjerrjen e 50 urdhër arresteve. Policia thotë se u prangosën 20 persona brenda dhe jashtë vendit dhe se 11 mundën të shpëtojnë. Një 48 vjeçar nga Golemi i Kavajës u arrestua nga policia i akuzuar se prej të paktën 4 vitesh abuzonte seksualisht me vajzën e tij të mitur. 15 vjeçarja ja ka rrëfyer ngjarjen psikologes së shkollës dhe më pas rasti i ka kaluar policisë. Gjykata e posaçme nuk mori në konsiderat kërkesat e ish-kryeministrit Sali Berisha dhe dhëndrit të tij Jamar Bërmalltezi për ndryshimin e masës së sigurisë. SPAK tha se ish-kryeministri po thyen masën e sigurisë, por avokatët e mohojnë. Aksioni i fundit i policisë në veri të Kosovës për mbylljen e të ashtuquatorëve banka për pagesat e serbëve kritikohet ashpër nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Sipas Washingtonit, kjo do të ndikojë në përshkallëzimin e tensioneve. Trajneri i kombëtarës Silvinho do të jetë tashmë zyrtarisht qytetar i Lushnjës në ceremoninë e veçantë të zhvilluar në këtë qytet. Trajneri brazilian tha se tashmë i pret një sfidë mjaft e madhe përpara. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Ky është edicioni i fundit informativ. Do të njihemi së bashku me zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Policia e shtetit hedh poshtë pretendimet për dekonspirim të operacionit SPAK të koduar Revanshi që çoi në nxjerrjen e 50 urdhër arresteve. Policia thotë se u prangosën 20 persona brenda dhe jashtë vendit. Disa ishin që më herët jashtë Shqipërisë ose në kërkim dhe se vetëm 11 persona mundën të shpëtojnë. Policia e shtetit ka hedhur poshtë të gjitha pretendimet për një dekonspirim të operacionit Revanshi që çoi në nxjerrjen e 50 urdhër arresteve nga SPAK të emrave të njohur të botës së krimit. Në reagim të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit thuhet se në këtë operacion u angazhuan 50 oficerë të policisë gjyqësore, departamenti i policisë kriminale, drejtoria për hetimin e krimit të organizuar, personeli policor i drejtorisë së forcës posaçme operacionale, të gjithë efektivët e forcës kombëtare të sigurisë, 80% e forcave RNEA dhe rreth 300 efektivë të policive të Tiranës, Durrësit, Lezhës, Vlorës dhe Shkodrës. Policia thot se 8 persona u prangosën në Shqipëri, 6 jashtë vendit dhe 6 të tjerë ishin arrestuar më herët. Për 13 të tjerë u konstatua se ishin larguar nga vendi para nisjes së operacionit, ndërsa 6 ishin në kërkim për vepra të tjera penale. Policia thot se vetëm 11 shtetas, mes tyre 2 punonjës policie, arritën të shpëtojnë operacionit. Hetimet e SPAK me bazë komunikimet e Sky treguan se si nga i qelit, personazhet të botës së krimit kishin bashkëpunuar në ngjarje kriminale gjatë vitit 2020. Në dosjen e SPAK shihet edhe se si grupe kriminale nga disa qytete kanë planifikuar ekzekutime të rivalëve të tyre duke premtuar shumë të konsiderueshme parash. Ishin 12 ngjarje kriminale që ndodhën apo që u përgatitën por dështuan gjatë atij viti dhe që u zbardhën gjatë këtij hetimi. Komunikimet e Sky të ndërthurura nga hetuesit me detaje të dosjeve të arkivuara pa autor treguan se si për arsye akmarrje edhe përplasje mes grupeve rivale kishin çuar personazhe të botës së krimit në organizimin e atentateve dhe vrasjeve në vend. Një 48 vjeçar nga Golemi i Kavajës u arrestua nga policia e akuzuar se prej të paktën 4 vitesh abuzonte seksualisht me vajzën e tij të mitur. 15 vjeçarja ka rrëfyer ngjarjen psikologes së shkollës dhe më pas rasti i ka kaluar policisë. Një 48 vjeçar nga Golemi u arrestua nga policia pasi dyshohet se gjatë 4 viteve të fundit ka kryer marrëdhënie seksuale me vajzën e tij 15 vjeçare. Ka qenë pikërisht e mitur ajo që ka referuar rastin në policinë e Kavajës, çka çoi në prangë nga Bledar R. Fillimisht këtë shqetësim vajza e ka konsultuar me psikologën e shkollës ku mësonte, ku ka rrëfyer abuzimet në vitet e tatit. Më pas dhe nën praninë e të ëmës, u janë drejtuar uniformave blu me një kallëzim ndaj 48 vjeçarit. Ky fundit ka mohuar të ketë abuzuar me vajzën, ndërsa e mitura pretendon të kundërtën. Për të vërtetuar thënjet e 48 vjeçarit, vajza do t'i nënshtrohet kontrolleve mjekësore. Deri në pritje të analizimit ndaj të arrestuarit, është ngritur akuza marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me të mitur. Sa kaq, policia dhe prokuroria e Durrësit vijojnë hetime për zbardhjen e plotë të rastit, si dhe për të mësuar nëse ndonjë person tjetër ka qenë në dieni të këtij abuzimi. Alfred D. Balla, kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, është përjashtuar për 15 vite nga radhët e sistemit të drejtësisë. Shkalla e dytë e vettingut konstatoi se ai kishte dhënë dorëheqje nga sistemi që prej vitit 2017.
Kolegji i posaçëm i apelimit shkalla e dytë e betingut përjashtoi nga sistemi i drejtësisë Alfred Ballën, kreun e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, i njohur ndryshe si Qeveria e Prokurorëve. Subjekti i vlerësimit Alfred Balla nuk mund të mbrohen si gjyqtar ose prokuror çdo niveli, antar i Këshillit të Lartë gjyqësor ose Këshillit të Lartë Prokurorisë, inspektori i lartë i drejtësisë ose prokurori i përgjithshëm. Sipas këtij vendimi, Balla në 15 vitet e ardhshme nuk mund të marrë asnjë detyrë në sistem. Pasi është larguar prej tij me dorëheqje në vitin 2017 në kohën kur ka qenë këshilltar ligjor në gjykatën e lartë, pas miratimit të paketës së reformës në drejtësi. Por në nëntor të 2018 ai u bë fillimisht antar i KLP-s si përfaqësues i shoqërisë civile i zgjedhur nga kuvendi dhe në mars të 2022-shit mori drejtimin e këtij institucioni, ndërsa vettingu i tij hyri në ngërç. Shkalla e parë ndërprejo procesin duke mos marrë asnjë vendim për të. Kjo u ankimua nga komisioneri publik, institucioni që kontrollon vendimarrjet e procesit të vettingut. Komisioneri u tha antarëve të KPA-s se vendimi i shkallës parë për ndërprerjen e procesit ishte i saktë, por njëkohësisht duhet i kishte ndërprerë atij edhe të drejtën për të qenë prokuror, gjyqtar apo në çdo funksion tjetër në drejtësi për 15 vite. Ky qëndrim u kundërshtua nga Balla dhe avokati i tij gjatë shqyrtimit të çështjes, por nuk u mor parasysh nga KPA. Pas vendimit Balla e quajti atë të turpshëm dhe njoftoi se do ta dërgojë çështjen në Strasburg. Opozita zhvilloi sot një tjetër protest përpara Bashkisë së Tiranës, edhe kësaj herë nuk mungoi hedhja e molotovëve dhe lëndëve piroteknike. Më qesharak në botë. Alianca për mbrojtjen e teatrit të opozita kanë zhvilluar këtë të martë protestën e 8 përpara Bashkisë së Tiranës, ku kërkojnë dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Që në niset e saj, protestuesit e pranishëm hodhën lëndë piroteknike dhe molotov në drejtim të godinës së bashkisë. Përballë kësaj sjellje, përfaqësues të policisë së shtetit i bën thirrje disa herë protestuesve të mos krijojnë incidente, por kjo kërkesë nuk u zbatua. Për identifikimin e protestuesve që hidhnin lëndë piroteknike dhe molotov, policia kishte në teren agjent civil të cilët dokumentonin çdo veprim përmes pamjeve filmike. Protestat e përjafshme të opozitës para bashkisë nisën pas arrestimeve të disa prej drejtuesve më të lartë të këtij institucioni, që sipas SPA kanë kryer korrupsion dhe shpërdorim të detyrës. Gjykata e posaçme nuk i mori në konsiderat kërkesat e ish-kryeministrit Sali Berisha dhe dhëndrit të tij, Jamar Bër Maltezi, për ndryshimin e masës së sigurisë. SPAK tha se ish-kryeministri po thyen masën e sigurisë me komunikimet e tij në media, por avokatët e kundërshtuan këtë pretendim. Gjykata e posaçme rrëzoi këtë të martë një tjetër kërkesë për liri bërë nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij Jamar Bër Maltezi. Gjatë seancës SPAK paraqiti një proces verbal kqyrje të burimeve të hapura në media, duke argumentuar që masat të mos ndryshojnë pasi ish-kryeministri ka vijuar të thyej masën e arrestit në shtëpi. Thyerja e masës sipas prokurorisë konsiston në takimin e Berishës me europarlamentarin Elmar Brok, si dhe intervistat e bëra për mediat e huaja. Por për avokatin e Berishës, i cili vjoj të konsideroj hetimin e ti si politik, komunikimi me media është i lejuar. Vendimi i arrestit në shtëpi nuk afekton aktivitetin e kryetarit të opozitës. Ligji për të arrestuarit dhe të paraburgosurit, thot personi paraburgosur mundet të ketë komunikim me mediat. Ish-kryeministri ndodhet në mas arresti në shtëpi që prej dhjetorit 2023, me dyshimet se bashkë me dhëndrin e tij, Jamar Bër Maltezi janë përfshirë në korrupsion në privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Këto pretendime të SPAK janë kundërshtuar nga Berisha dhe Maltezi, të cilët thonë se nuk e kanë shkelur ligjin, duke konsideruar hetimin si me motivacion politik. Avokatja e popullit Erinda Balanca ka raportuar të martën në Komisionin Kuvendor të Ligjeve. Në fokus ka qenë situata në vendet e vuajtjes së dënimit. Asamblea Parlamentare e Këshillit Evropës gjatë inspektimit që ka kryer në institucionet e vuajtjes së dënimit vitin e shkuar në Shqipëri ka konstatuar mbi popullim të burgjeve, si dhe një numër të egzagjeruar të personave që janë në paraburgim në pritje të përfundimit të gjykimit. Ky shqetësim është ngritur nga avokatja e popullit në raportimin vjetor prezantuar përpara Komisionit të Ligjeve. Ne kemi një nga numrat më të lartë apo një nga përqindjet më të larta në Këshillin e Evropës për të burgosur për 100.000 banor dhe kemi fatkeqësisht një numër
tmerrsisht të lartë të paraburgimit. Deputetët e opozitës ngritën një tjetër shqetësim. Sa i takon pushtetit që ka marrë disa prokurorë sipas tyre edhe në tejkalim të ligjit, çka për ta krijon një precedent të rrezikshëm për të dënuar zëra kundër në çdo nivel të shoqërisë. Erinda Ballanca, avokatja e popullit në detyrë, më tepër se tek organi akuzës, problemin e sheh te gjyqësori. Takon gjykatës të vendosë balancën. Dhe në këtë pikë, problemi kryesor nuk është prokurorisë, problemi kryesor është gjykatë, se ka të një shqetësim që pas gjykata po shkon edhe për tej akuzës. Mes shumë shqetësimeve që avokatja e popullit ngriti në raportimin e saj, ishte edhe fakti se eAlbania është e vetmja platformë ku merren shërbimet publike. Sipas saj duhet këtë forma të tjera në mënyrë që qytetarët të kenë alternativa të tjera nëse ka mos funksionim të portalit që administrohet nga AKSHI. Partia Demokratike depozitoi dokumente shtesë në gjykatën kushtetuese pas padisë së bërë kundër ligjit për profesionet e lira. Deputetja Erida Tabaku e cilësoi antikushtetues ligjit. Demokratët depozituan dokumente shtesë për padinë e bërë më herët në gjykatën kushtetuese lidhur me taksimin e profesioneve të lira, duke cilësuar atë një bardhë dhe padrejtësi që po shtrejton jetën e shqiptarëve. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti janë pothuajse 3600 biznese që janë pezulluar. Ky ligj, përveç se është i padrejtë, përveç se diferencon, sot ndodhemi në kushtet e cënimit të sigurisë juridike, të shkeljes së kushtetutës, e një tatimi që shkon 30 deri në 40% për profesionet e lira, tatimi më i lartë në Republikën e Shqipërisë. Sipas ligjit të ri që ka hyrë në fuqi nga 1 janari vitit 2024, të gjithë personat fizik tregtar apo të vetë punësuarit e profesioneve të lira nuk do trajtohen më si biznes i vogël me 0% tatim. Ata që sigurojnë të ardhurat vjetore deri në 14 milion lek do tatohen 15%, ndërsa ata që kanë të ardhurat mbi 14 milion lek 23%. Punimet në aksin Hekurudhor Tiranë-Durrës kanë përfunduar në 70% të tyre. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku tha se projekti do të pasohet edhe nga segmenti Vor-Hani i Hotit dhe ai i korridorit të 8. Kanë përfunduar tashmë 70% të punimeve për ndërtimin e Hekurudhës Tiranë-Durrës. Lajmi u bë i ditur nga ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku gjatë inspektimit në kantierin e punimeve, për të cilin u shpreh se për rihetëzimin e sektorit puna do të vijojë edhe për projekte të tjera. Shqipëria prej kohësh ka nisur një strategji në zhvillimin e rrjetit Hekurudhor. Ky është projekti i parë që ne tashmë presim që ta dorëzojmë. I gjithë rrjeti i Hekurudhor shqiptar do të jetë i elektrifikuar. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë u ndal më tej edhe tek dy projekte të tjera të rëndësishme të sektorit Hekurudhor, siç është Vor-Hani i Hotit apo dhe projekti i korridorit të 8, projekte të cilat do të jetësohen edhe fal mbështetjes së Bashkimit Evropian. Kemi të aprovuar paketën për rehabilitimin të Hekurudhës nga Vor-Hani i Hotit. Shpresoj në muajt mbashdim aprovimin për aplikimin e Durrës Rogozhinës dhe më pas Rogozhin po Gradec. Nga stacioni i Tiranës deri në aeroportin Nën Tereza parashikohet që koha e udhëtimit të jetë 12 minuta me 3 stacione, ndërkohë që Tiranë-Durrës përllogaritet në 22 minuta me 8 stacione. Në një seancë dëgjimore në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave mbi kompanitë të cilat blejnë kredi me probleme, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko parashtroi nevojën për ndryshime në ligj. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko i është përgjigjur interesit të deputetëve në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave për çështjen e shitjes dhe mbledhjes së kredive të pakthyera. Seko u shpreh se 90% e këtyre kredive janë në proces gjyqësor dhe kompetencat e Bankës Qendrore për të ndërhyrë janë të kufizuara. Kuadri ligjor nuk i jep Bankës së Shqipërisë kompetencën të urdhërojë, ndaloj pezullimin e proceseve të ekzekutimit detyrimeve dhe as të monitorojë barrën financiare që krijon ky shërbim mbi qytetarët. Kjo është një kompetencë që ligji ia njeh vetëm gjykatës. Guvernatori Seiko bëri të ditur se janë 5 subjekte të licencuara për blerjen e kredive me probleme, teksa parashtroi nevojën për disa ndryshime të tjera ligjore që lidhen me problemet për mbledhjen e kredive të papaguara.
Kodin e procedurës civile për rregullimin e të gjithë veprimeve me karakter procedural të përbaruesve gjyqësor gjatë ekzekutimit të titujve ekzekutive. Hartimin në bashkëpunim me Bankën Botërore të një ligji të posaçëm për mbrojtjen e konsumatorit dhe së fundi regjistrimin kontabël të principalit dhe interesit në rastin e blerjes së portofoleve, të paktën deri në përcaktimin e tavaneve ligjore për normat e interesit. Lidhur me revokimin e licencës së një subjekti, Seiko tha se u bë vetëm për të mbrojtur klientët. Ministrja e Turizmit Mirela Kumbaro kërkoi angazhim të gjitha policive bashkiake për mbarvajtjen e sezonit turistik. Gjatë një vizite në Sarandë, Kumbaro tha se nuk do të ketë asnjë tolerancë për ndotësit e mjedisit. Ministrja e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro kërkon nga Saranda angazhimin e policisë bashkiake dhe të gjitha strukturave të pushtetit lokal 24 orë në 24 për mbarvajtjen e sezonit veror. Ka ardhur koha që policia bashkiake të luajë rolin që i takon në mirëmbajtjen e mjedisit, monitorim, kontroll, por edhe ndëshkim. Nuk ka tolerancë për këtë punë. Jemi të bindur se fytyra jonë është fytyra e Shqipërisë. Kumbaro thotë se këtë vit sfida me mbetje dhe inerte do të jetë edhe më e madhe. Është sfida jonë në të gjithë Shqipërinë. Kemi 3 vjet që e themi që Shqipëria është çdo vit dhe më e pastër, por unë besoj që sfidën do ta kemi shumë më të madhe për shkak të fluksit turistik. Agjencia Kombëtare e Bregdetit do të mbështesë Bashkinë e Sarandës në menaxhimin e mbetjeve gjatë muajve të pikut të sezonit, nga data 15 qershor deri më 15 shtator, duke dyfishuar kapacitetet pastruese të Sarandës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia ishte në zonën e Kino Studios, e cila i është nënshtruar rikualifikimit. Velia i tha se investimet e kanë rritur vlerën e pronës. Qendra e Kinostudios në Tiranë është nënshtruar rikualifikimit urban, teksa pa nga afër punimet në këtë zonë, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj tha se ky transformim do i sjellë një vlerë të shtuar pronës. Jam i sigurt që mezi kanë pritur banorët që të shtrohet kjo pjesa e binderit, të lirohet qarkullimi dhe ne pastaj të punojmë tek rrethrotullimi i Kinostudios ku bashkohet Aleksander Mojsiu me Xhamfi Zekekon, do ta kthej vërtet këtë park në një park arti dhe sigurisht do i sjellë një super vlerë zonës. Velia ju ndali edhe tek banesat për të prekurit nga tërmeti, ku shumë shpejt pritet të shpërndahet loti i dytë. Njësia 4 është njësi super e shtrirë, pra fillon dhe këtu në Kinostudio ku ndahet me treshin, dhe mbaron tek bregu lumit ku prap lagja e re do të kesh shumë të shpejt lotin tjetër të shtëpive që do shpërndahen. Velia i kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve të cilët kanë ndërtuar pa leje dhe duhet të shpronësohen për investime infrastrukturore. Aksioni i fundit i policisë në veri të Kosovës për mbylljen e 6 ashtu quajturave banka për pagesat e serbëve është kritikuar ashpër nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Një ditë pas aksionit të policisë në veri të Kosovës, situata në pamje të parë duke e qetë, por tensioni ishte i pranishëm. Shiritet e ndeshin të vendosur në objektet e institucioneve financiare serbe në veri, që janë mbyllur një ditë më parë. Ministri i Financave Hekuran Murati tha në një konferencë për mediat se në këto institucione dyshohet se po zhvilloheshin aktivitete financiare pa licencë. Është dyshimi bazuar që aktivitetet të tilla pra janë zhvilluar pa pasur licencën për kace financiare e që është e kundërligjshme dhe ka pasojë ligjore. Sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, aksioni nuk ishte koordinuar me partnerët ndërkombëtar dhe ndikon për shkallëzimin e situatës. Veprimi minon perceptimin se Kosova po vepron në vullnet të mirë për zgjidhjen e çështjeve me saj dhe Serbisë përmes dialogut të lidhësuar nga BE. I bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që t'i kthehet angazhimit konstruktiv në dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja si kanali i duhur për zgjidhjen e çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Të hënon në mbyllin 6 objekte të bankës së kursimeve të postës dhe bankës popullore të Serbisë që operoni në veri të Kosovës. Policia konfiskoi 1.6 milion euro, 74 milion dinar serb, mbi 16.000 franga dhe rreth 14.000 dolar amerikan. Trajneri i Kombëtares Silvino tashmë do të jetë edhe zyrtarisht qytetar i Lushnjës. Dhënien e shtetit shqiptare
me kërkesë të tij shtetasit Silvio Mendes de Campos. Kryeministri Edi Rama e bëri nën shtetas shqiptar, ndërsa ministri i Brendshëm Tauland Balla e bëri lushnjar. Kështu që urime nga sot Silvio Pablo Doriva jeni lushnjar. Si deputet i zonës, Tauland Balla ishte i ftuar në ceremoninë e regjistrimit të trajnerit të kombëtares dhe ndihmësve të tij si qytetar të Lushnjës. Në këtë rastin të falenderoj Silvio Pablo dhe Dorivën, ne kanë bërë gjithë krenar një moment historik. Dhe sot jemi këtu në Lushnjë për të bërë edhe ceremoninë e betimit si qytetar të denjë të Lushnjës dhe të gjithë Shqipërisë. I emocionuar por edhe i ngarkuar me peshën e përgjegjësisë, Silvinho nuk i fshi emocionet. Dua të falenderoj popullin shqiptar që besoi në punën tonë. Dua të falenderoj federatën dhe të gjithë vendin. Jemi të lumtur se kemi bërë një punë të mirë të gjithë së bashku, por kemi një sfidë shumë të rëndësishme përpara. Silvinho dhe stafi i tij kaluan edhe procedurën e zakonshme për t'u pajisur me kartë identiteti shqiptare. I lindur në São Paulo, duket se Silvinhos i pëlqen se si do ta quajnë tashmë shqiptarët. La oggi sei un cittadino lushnjar. Shqipëria do të shpallë më 27 maj listën e futbolistëve që do të jenë pjesë e Europianit të Gjermanisë. Trajneri Ernest Gjoka i sugjeron në Silvinhos që të ndërthur lojtarët me përvojë me ata që kanë shfaqur formën më të mirë. Trajneri Silvinho pritet të zbulojë në fillim të javës së ardhshme listën e futbollistëve të cilët do t'i përfshijnë në Euro 2024. Sulmi i mbipopulluar dhe me lojtarë në formë është një repart ku trajneri kombëtares ka shansin të zgjedhë. Për Ernest Gjokun do të jetë një ndërthurje mes përvojës dhe atyre që kanë bërë më mirë. Zgjedhja do jetë midis lojtarëve që kanë shumë përvojë dhe lojtarëve që kanë bërë më mirë në këtë moment. Këto janë kompeticione të vështira që mbi të gjitha duhet shumë eksperiencë. Jo më kot po shikojmë shumë ekipe të tjera në Europë apo edhe në botërore. Janë shumë lojtarë që ne themi që janë fundi ciklit, ama ato janë mbështetur totalisht në kombëtare ke këto lojtarë me eksperiencë. Për Gjokën lista me 26 lojtarë do të jetë në favor të kombëtares. Sa më shumë lojtarë të jenë në kompeticion, aq më mirë është, sepse në një situatë të tillë që jemi ne duam që të kemi të gjithë sulmuesit me vete, ama për zgjedhja e 23 lojtarëve mund ta kufizoj këtë. Një grup të tillë me kundërshtar aq të fortë që kemi përballë, më mirë të jemi 26 lojtarë. Shqipëria do të nisë përgatitjet në fund të muajit në Austri. Kombëtarja do të luajë edhe dy miqësore me Liechtensteinin më 3 qershor dhe Azerbajxhanin 4 ditë më vonë në Hungari. Këto dy ndeshje ashtu si dhe të gjitha sfidat e Europianit të Gjermanisë do t'i ndiqni në TV Klan. Kjo do të jetë një javë e jashtëzakonshme në ekranin e Supersport, është momenti kur kurorzohen kampionët në mbar Europë. Është momenti i trofeve në një javë të jashtëzakonshme në Supersport. Kontinenti në ethet Europa League, këtë të mërkur në Dublin, Atalanta e Gjimshitit dhe Bayer Leverkusen i Gjakës për plase në finalen e madhe për trofeun e ndëruar. Dhe Inter Ernest Muçi pas ju dhoj që Beşiktaşin drejt finales të kupës, kërkon trofeun dhe dominimin e Stambolit për balë Trabzonspor. Të shtunën trofeu me i vjetër, FA Cup një fituesin. Në mitikun Wembley, luet Manchester City kundër United në ritmin dhe spektaklin unik të futbolit anglez. 25 maj sjell dhe rivalitetin e jashtëzakonshëm, Celtics kundër Rangers për ballen në finalen e Kupës së Skocisë. Kërkon kapakun e artë të një sezoni përballor dhe Bayer Leverkusen që zbret sërish në fushë kundër Kaiserslautern për Kupën e Gjermanisë. Në Francë, e shtuna sjell momentin e klasikes. Lyon kundër Paris Saint-Germain mbyllin llogaritë e sezonit në finalen e Kupës. Sa shumë finale, sa shumë emocione nga Bosfori në Wembley e Berlin me kampionët që kurorzohen vetëm në Digital Supersport. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmirupafshim.